Shkojmë dhe njëherë në Elbasan, kemi orin sërish në këtë lidhje të drejt për drejt, në një kënd tjetër, në një atmosferë tjetër. Dasëm Elbasani, më duket ori, nëse jam e saktë. Po, Esmeralda, kemi kaluar nga ushqime tashmë tek dasma Elbasanase, cilat janë tradita dhe në fakt janë dhe nxënësit e shkollave ata që le të themi në këtë paradën e tyre, po japin mesazhe të ndryshme se ta kanë ruajtjes së traditës së qytetit të tyre. Vajza që është pas meje është në rolin e nuses dhe nuse Elbasanase nuk duhet të flasë, por thjesht duhet të nuseroj. Kjo është një veshje tradicionale Elbasanase dhe pikërisht fëmijët e shkollës Abdyl Paralloj qëllimin e tyre këtë kanë, pasqyrimin e traditave Elbasanase. Është një ti e shumë e vogël, por megjithatë mund të më thuash cilat janë traditat e një dasme Elbasanase? Atëherë, si fillim është ana e burit dhe, do të thënë, ana e dhëndrit dhe ana e nusës. Qëndrojnë të ndarë? Po, qëndrojnë të ndarë. Ana e dhëndrit ka tradita tjera, ana e nusës ka tradita tjera. Për shembul, ana e dhëndrit, cilët jam vesh dhe unë si hala, kam rolin kryesor, ka tradit që të qethet dhëndri pare se të shkojtë e nusja, nërsa nusja ka tradit që të vishet të veshë shoqëria. Dhe paset bashkohet nusja dhe dhëndri. Ti përmendet diçka, ti e veshur si hala, pra çdo pjesar ka një veshje të caktuar? Po. Un kam hallën, kurse shoqja tjetër ka mamin, kurse shoqja tjetër ka motrën. Pra gjithë secili ka një rol kryesor. I ngritëm më parë shamin nuses. Është një traditë që duhet ta bëj halla? Po. Edhe mami gjithashtu. Edhe nëna e nuses. Po. Jo, më fal, nëna e dhëndrit. Vjera. Po, vjera. Po. Sa janë ruajtur traditat? Nga brezin në brez janë ruajtur traditat. Ne kemi dasmë qytetare Elbasanase, por realisht kjo është dasmë kalajse. Unë jam vetë nga Kalaja dhe traditën e njoh mirë, kështu që i kam veshur fëmijët tamam si dasmën kalajse të vjetër. A festohen sot këto tradita? Po, festohen, ke Kalaja po i herë. Në Elbasan festohet, pa tjetër që zhvillohen traditat. Janë bërë të dasmë moderne, po të vjetit i rujnë. Ne i bëjmë. Si shta dhe vajzat që bën rol në halës, po hala për shumë ditë në ente vinë, bën kongënorizit, që gocat e dinë, gjithë kongënorizit e kam supresori, kemi boje këna që janë ditën e hëndë të marë që vinë ke nusja, edhe gjojmë do të pakat të kongënorizit që farështë? Edhe atë e kam suar vajzave të këndojnë, oj goca, atë këngë boje këna, boje këna, ma kënojmë të, o, omega, boje këna të gjithë, boje këna në kanardë, boje Shiko, kur vjen boje knaja, ditën e hëndë, ditën e martë, ke nusja që do lyhet nusja, do bëhet ai gjëja që bëhet boja knaja, e bin shtëpia e dhëndrit tek nusja dhe nusja normalisht që këtë e bën me motrat, me shoqet, nuk do të bëhet nuse, po me lezet duke kënduar, duke mashtruar nusën, duke bërë nusën. Sa ditë zgjat dasma Elbasan? Dasma Elbasan se zgjat një javë, por realisht është dy javë, sepse edhe mas një javë mas i është mbaruar dasma, edhe ka një traditë që dhëndri nuk flet ditën e parë me nusën, flet ditën e hënë. Flet, oke, okay, halla ose ke teze ke një nga shtëpia. Po, pyetja se respektohet. Tani këtu, tani po themi që traditat janë ndryshuar disi, por realisht ne ke Kalaja, po disa shtëpia të vjetra e bëjnë. I preferojnë të rinjë që ti zbatojnë këto? Po ne po jam mësojmë shkollë, si që shikon ti, ne e kemi bërë, e kam perfekcionuar me nxënësit. E kemi zhvilluar dhe një dasëm qytetare Elbasanes në teatrin Skampa, ku kanë marrë pjesë shumë, po themi, edhe prindit e gjithë, e kemi promovuar vlerat e qytetit. A ju kënga orizit që a ishte më falori? Sa të ju një përpjekur, po zbehet? Shiko, tradita vjen e zbehet, por ne do mundohemi që ke shkollat qendër kombëtare, siç kemi dhënë ne, të promovojmë vlerat e qytetit tonë. Parimi është kjo që pa traditë ka kulturë, pa kulturë nuk ka komb. Ju isha pak kurishtare për atë këngë me orizit, çfarë është ajo kënga? Edhe pse? Këngën e orizit dua Andrej. O, ej, këngën e orizit mund ta këndojmë atë këngën e orizit vera. Kratë fisi to në shpi. Se kemi këtë. Hajde, mirë, vazhdojmë. Në dëndrin në shtepsi. Në për tepsia e në përqinit.
që si Diego apa ju lum shin durat e ju lum kamba në përshëpia tuja që për her kënga moj të bukrat e fisit të ndëshpis ne qofshin për her oriz das me u që ropë zoder fantastike. Unë bendoj se kaq mjafton për ta mbyllur këtë ditë dhe për treguar se sa të rëndësishme është ruajtja e traditës, qoftë jo vetëm nga të vjetrit, por dhe nga ne të rinj. Trashëgimi brez pas brezi. Faleminderit shumë Ori, faleminderit edhe profesorit dhe e komplimentojmë edhe ne që ka arritur që të përçojë edhe këto tradita tek brezi i ri.